Kosovës, Donika Gërvala, marë parasysh, temi kështu ikjen e përgjegjësisë të Serbisë si destruktive në kuadrë të dialogut. Cila është pasqyra juaj mbi këtë zhvillim? Definitivisht, Serbia e ka luajtur një lojë perfide në shumë dimensione, qoftë në aspektin ekonomik, në aspektin politik dhe në aspektin geostrategjik. Në këtë mënyrë, kjo vizitë për shumë kënë është e paparalemruar, po besoj vizita ka pas një mision të caktuar. Dihet fare mirë që në Serbi ekzistojnë rezerva të mëdha të litiumit, një metal mjaft i rëndësishëm, një metal që tani tutje do të jetë një ari i teknologjisë informative, dhe vetë fakti që Serbia ka potenciale të tilla, po tenton që vërtet ta shfrytëzojë këtë pasuri për presione dhe për një çështje geostrategjike ku po e faktorizon veten përveç fitimeve materiale. Fakti është rrezikshme kjo, profesor, në parim, meqense pra ne kishim parë kritikat shumëta edhe ndaj çështjes së Gjermanisë në raport me gazin rusë, e cila më pas invazion në Ukrajinë u shëndrua si qka shumë problematike. Pra, a mund t'i mbivendosët kjo interesi ekonomik, interesi strategik të një stabilitetin në Balkanin Perëndimor? Unë besoj që kene ba një pyetje mjaft të qelluar dhe profesionale. Duhet të kuptohet që sot fuqia e ekonomisë është shumë e madhe se që në Kosovë kuptohet, që ose bëhet një zbërthim më i thellë i vetë Bashkimit Evropian, mos mendohet se aty ka dashuri, ka shumë tepër interesa dhe do të thotë geostrategji. Në këtë drejtim, këtë lojë Serbia në mënyrë shumë perfide duke luajtur, vetë fakti që i ka litiumin, vetë fakti që kompanijë zisrane kanë gjetë sasi shumë të mëdha të litiumit në Banja Luka dhe po e shenjë një agresivitetin edhe e Dudikut dhe Republikës Srpse në këtë drejtim, ku llogaritet në bazë të analizave zisrane që në 65 vitet e ardhshme mund të ketë furnizim me litium vetëm nga treva e Banja Lukës, besoj që është një adut i ri. Dhe në këtë drejtim, vetë fakti që ky do thotë kjo betal ka mundësi të shfrytëzohet jo vetëm në teknologji informative, jo vetëm në medicinë, jo vetëm në mjekësi, po edhe në fizikën atomike, dhe nga ky material sot prodhohet edhe aeroplani më i madh apo më modern në botë, A360, po e shihni sa është e rëndësishme. Dhe tjetra, ne shumë herë bëjmë pyetjen sepse duhet kuptohet e vërteta politika si politikë që e kupton gjithkusht nuk është politikë, nëse politika nuk i ka mbështetësitë veta dhe parabolizmin e vet, prapë nuk është politikë. Dhe në këtë drejtim vetë fakti që në vitin 2023 Serbia ka pas një eksport të armëve me letra me më tepër se 2 miliard euro dhe vetëm një fabrik në Konjic në Bosna dhe Hercegovin ka pas do thot eksport të eksplozivit në 1 miliard 800 milion euro, po e shini sa është sot e rëndësishme kjo vlerë e asetëve natyrore që mjerisht Kosova nuk i shfrytëzon e vendit tjera dinti jo vetëm të shfrytëzojnë, jo vetëm të shndrojnë në arsenal strategjik, po të vendosin në lojna geostrategjike. Shifra të frikshme, zonë Cane, këto që më përmend profesor Gërgjaliu, edhe në raport me këtë politikën edhe ekonomike që tashmë duket se po e bën Serbia. Kishte kritika se Perëndimi po tregoje but në çështje me Serbinë, e cila nuk mori kurfar përgjegjësie pas rastit të Banskës. Në anën tjetër, Macron dhe Scholz insistojnë në këtë momentum pra të arritjes së rezultateve në kuadër të dialogut. A janë realiste pritjet marë parasysh këto zhvillime që ne po shohim, zonë Cane? Po shisoni, momentalisht po jetojmë një botë krejt ndryshe nga ajo që ka qenë hiç më larg se para 4 viteve. Dhe natyrisht